Mirë, në këtë pjesë parë do të kemi një mëngjes me kampionin Ylber Sefa. Mirëmëngjes, mirë se vjen kampioni i ciklizmit, por dhe kampioni i TikTokut. Tani duhet ta themi këtë gjë, së bashku me ne do të jetë Borjon Buraka, i gazetari i programit 7 pa 5. Pak minuta na ndan nga ajo që bëm pak më parë, po mirë se erdhe sërish edhe ti. Ylber, të gjejmë në Shqipëri, mirëmëngjes. Për çfarë që mirë të ka sjell, do thoshte dikush. Unë erdha normalisht për kampionatin kombëtar që zhvillu fundjavën e kaluar. Edhe sigurisht edhe për ca punë personale, për familjen, edhe me këtë rast. Dhe në këtu. Si shkoi gara? Unë di që ke patur një fundjavë intensive. Ke qenë në Belç, mos gabojem, në dy ditë të ndryshme përse i përket disiplinës së garimit në çiklizëm. Ka qenë një fundjavë e mirë? Mund them 50-50. 50-50. Përse? Se do kaloj më pas tek TikToku. Fundjava ishte shumë e ngarkuar, sinqerisht. U zhvillu kampionati kombëtar në zonën e Belçit. Dhe dita shtun shkoi shumë mirë, ndërsa dita diel me la shumë për të dëshiruar, dhe më thonë mënyra organizimit. Por nuk dua të fokusohem shumë tek çiklizmi, sepse dihet se kush e menaxhon dhe si e menaxhon. Në Shqipëri, por ke një përvojë të kënaqshme në Belgjik patjetër. Shumë, shumë. Mirë, ne Ylber kemi zvuluar krejt rastisht mënyrën se si ti je në TikTok, për gjithë ne që nuk kemi patur TikTok në atë periudhë, nuk e di për Borjonin, po unë personalisht e kam zvuluar në komenten e TikToku të Vision Plus, teksa kishim publikuar një pjesë nga intervista jonë dhe gjithë komentet po honin që ti ishe një kampion TikToku. Pra nuk ka qenë vetëm në TikTok, sepse gjithë materiali TikTokut u shpërndau edhe në rrjetet e tjera sociale, kështu që goditja ishte edhe më e madhe. Pra, e vërtet, unë realisht dhe më thonë, videot e mija që janë bo virale, janë bërë nga që shumë njerës që më ndjekin, dhe më thonë, bëjnë video screenshot. Dhe unë duke qëndru live në TikTok, dhe më thonë, dhe thjesht duke lexu komentet aty, ose duke ju përgjigj komentuesve, ata, dhe më thonë, unë gjithmonë ju përgjigjem komentuesve në atë mënyrën time, dhe më thonë, në mënyrën nga zmore, duke bërë shaka, kupton, dhe ata kanë gjithë fiksë momentet pikante, dhe më thonë që kanë bërë video screenshot dhe e kanë ripublikuar. Pra, më shumë famë ke marrë nga këto ripublikime që bëjnë ata duke kapur batutat të tuat. Fiksë, edhe nga ripublikimet, por dhe nga qëndrimi live, kupton, sepse unë gjithë kohës kur jam live bëj shaka edhe pjesa e komenteve, dhe më thonë, mundohem kap ato komentet më pozitive dhe, si të them, shtoj më shumë shakan. Është kjo një mënyrë, Borjon, për qenë aktiv dhe të jesh i sukses shumë TikTok? Le të themi, ti TikTokun e shef si një aplikacion që le të themi e përdor dhe materialin që jetë aty është më shumë diçka prej qefi, diçka që argëtohesh, apo fundja mund këtë një përfitim monetar, pse jo, sepse dihet që TikTokut tani është një... Po, realisht, TikTok është bërë, dhe më thonë, një aplikacion ose mund them një mënyrë për të fitu dhe para, por unë, sinqerisht, nuk e shon në këtë pjesë, sepse në Belgjik unë jetoj vetëm dhe sigurisht emigrimi është i rëndë, kupton, ka atë streset e veta, dhe... Pra e përdorë si një formë që të ndihesh më mirë, të argëtohesh? Realisht e përdorë në kuptimin që të eliminoj stresin, ose si them, të argëtohen pak, kupton, për të, si them, për të shmang stresin nga nga zhjithë. Dhe ndoshta dhe vetmine e shëndrimit pa familjarët pranë. Pa tjetër, po. Po, si e ke dalë të atërhe që shkaj shumë audiencën, është një pyetje, pa u përpjekur një farë mënyrë, se nuk e bërë material të posaçëm për të bërë viral në TikTok, po thjesht nga live, nga komunikimi i përhershëm me shqiptarët, besoj e ku do ndodhur, është bërë shpërndarja. Duan diçka që ata kuptojnë. Çfarë pëlqen kaq shumë tek ty? E ke kuptuar sekretin e suksesit? Po, kam kuptuar sinqerisht, domethënë një nga mënyrat që unë e tërheq audiencën është leximi i komenteve, sepse është një respekt ndaj Okej, ti dëgjon ata? Domethënë unë mundohem ta eliminoj pjesën e live-in TikTok duke u futur dyshe me persona tjerë, sepse nëse futesh dyshe me persona tjerë, atëre ti, mund them, ignoron komentuesi, dhe më thonë, nuk e kotë të lexosh komentet, sepse je duke fol me personi. Dhe unë e eliminoj këtë pjesë, dhe më thonë, fokusohem më shumë të komentuesit, dhe më thonë që ti respektoj ata, kupton? Dhe pjesa tjetër është që, dhe më thonë, kjo pjesa e suksesit është që unë flasë në shumë dialektet Shqipërisë, kupton? Dhe shikoj aty profile... Dhe sërë një ati nuk e mëndot, apo mund të bëjmë? Mund të bëjmë pa tjetër. Dhe
duke lexuar komentet dhe duke u përgjigj në shumë dialekte të Shqipërisë, domethënë në atë mënyrën time dhe kjo është ajo që duhet argëtuese. Mm-hmm. Po, aty ne domethënë ata ndihen të dëgjuar. Po, un kam një pyetje, a ndos të marrësh komente negative se të gjithë kushdo që është njëri publik në rast në TikTok dhe personazhe më publik se ju tashmë nuk po janë personazhet e njohur në Shqipëri? Do të marrësh komente negative, ka njerëz që janë të acaruar në ditën e tyre, të shohin ty dhe mendojnë pse po e bën këtë material, bën një koment negativ, apo nuk prekesh nga ky segment? Jo, për të prek që nuk bëhet fjalë. Di se si ta mundon. Sa mirë. Interesante, të ka dhënë një rrugë ta ketë bërë shtëpirë to. Po, patjetër. Edhe madje o shtëpirë to, o qushia ime, kupton, janë ca shprehje që unë i kam përdorur në live, kupton, dhe për shumë mua më erdhi një shok një ditë, më tha, o, çukullatë, e unë i thash putiçke, e pas taj u kujtove. Sinqerisht, dhe më thonë, gjatë gjithë kohës, dhe më thonë, kur jam në gjiro, dhe më thonë, në qëtit e këshu, dhe më thonë, njërës të njohin. Po, dhe më thonë që, u e kjo i TikTokut, ose në distancë, o, është të pirë, dhe më thonë, më përshëndesin, në kupton. Po, i famë shumë jemi Shqipëri, apo dhe në Belgjik? Tek shqiptarët, komunitetit shqiptarë gjithmonë. Në fakt, përsa i përket TikTokut, kam më shumë audiencë në Shqipëri dhe Kosovë. Sinqerisht, dhe nga Kosova kam pasur edhe mesazhe në privat. Ndërsa në Belgjik jam pak i njohur, sepse ata nuk e kuptojnë shqipen, kupton? Dhe atje jam më shumë i njohur tek pjesa e ciklizmit. Po, fiton para se vështirë të fitosh para nga TikToku, Borjon? Kam përshtypjen ka një ndërtim caktuar që ku e shmëris që duhet kesh letemi të para caktuar për akauntin tënd. Nuk e di momentalisht se si është të rriqi i Ylberit, por që kam përshtypjen monetizimi fillon në bas një shikueshmërie të arritur ose një targeti që TikToku ka dhe pasaj të lejon mundësin që... Edhe llogaria ndoshta nga që është një shtetë... E gjitha në varsi të akauntit, pra të profilit që ka dhe aty fillon monetizimi shpërndarë si pas regulave të TikTokut. Fiton para? Unë kisha një pyetje shumë interesantë, në fakt nga këndvështrimi një TikTokeri, le të themi kështu që... kontenti ose materiali që ti krijon, ose le të themi dhe akaunti, profili që ti ke në TikTok, sa jetë gjatë mund tjetë? Pra sa mendon, sa gjatë mund të bësh të gjënë? Mendon se një moment mund të thua që, shikon, nuk është se mi intereson të i bëjmë këto videot, ose... Realisht, e kam thonë, dhe më thonë, ka pas sa momente që kam pas komente negative, ose dhe ofendime, kupton, dhe në një moment kam thonë, që më duhet mund të mere me shqiptarët. Sepse, realisht, një pjesë shqiptarëve nuk të kuptojnë. Ose e bëjnë me qëllim dhe me thonë që të të ulin, kupton? Dhe e kam pas këtë moment, po dhe doja të them një frazë, një histori të shkurtër që ishte Gumari dhe Luani, dhe më thonë që po bisedonin, Gumari thot është bari blu, Luani thot jo mërë është jeshil, shkën e pysin, më falë, ishte tigri dhe shkën e pysin Luani. Ne po debatojmë për këtë pjesë, që këshu, a ne ju thot Luani, i thot Luani tigrit, po shkesh i mërë shumë o Gumarin, lere Gumarin blu, okej, është bari blu, lere blu, pse bjen në nivellin e Gumarin? Edhe ti. Dhe unë duke kuptu, dhe më thonë, këtë... I ke selektuar gomerët dhe nuk... Nuk mere më ma pjesë, ata vazhdojnë ofendime, sharje nga më ndryshme, ka pas raste ju këmbo dhe moral, ka pas raste dhe ato persona që kanë shah dhe ofendu, i kam ftuar në kafe personalisht, se në base duke kuptu personin në base ka, si të them, ka halë, ka probleme një dhe donë një ndim, donë një... Nuk ka të bëjmë e ty, Ylber, në rastet më të shumë ta rasti këtyre bullizuesve ka të bëjmë e mlefin që kanë përdiqme e tyre, nuk ka të bëjmë e ty, personalisht jetë jesh një medium ku ata shfryhen. Por, dialekti, si arrin ti të bësh dhe Vlonjatin dhe Dibranin, edhe dialekti Elbasanit, edhe Kuksi, se je vet nga Kuksi, si kalon ka shkollaj nga një dialekt në tjetrin? Dhe ky i Vlorës, si që më bën habi. Vla? Ja, ben. Mje? Po, këte e bërë Lushnjar. Jo, e bërë. Lushnjar o zinjë. Realisht, unë dialektet, në periudën e ciklizmit, dhe më thënë se kam 16 vjetë që bëj ciklizm, gjatë gjithë kohës kam pas shok që stërviteshin bashkë, kupton, nga Vlora, Elbasani, Shkodra, nga gjithë qytetet, për thush. Dhe duke qëndru me ta, dhe më thënë, si kur... Rëveshin, dhe të një dhe një. Dhe më thënë, dialekti, dhe më thënë, e kam tërheq pak dhe kohaj qatë që kam qëndru me te,
si them, e kam marr dialektin e tyre. Ndërsa dialektin e Dibrës un jam nip në Dibër dhe për mua është e lehtë dialekti i Dibrës. Cili është dialekti jot i preferuar? Se jam kurioz. Të them drejtën, ose atë që përdor më shumë në TikTok për të bërë njerëzit për të qeshur. Të them drejtën, dialekti më i bukur ose më i ëmbël që tingëllon pak më bukur është elbasani. Vërtet? Po, na thuaj diçka, një nga ato videot e tua të famshme. Në fakt, aktualisht nuk është bërë asnjë video virale, domethënë përsa i përket dialekteve. Është bërë gjitha videot janë bërë virale, domethënë mënyra e si të them, shprehjet që kanë përdorë, o shtëpirt, o kuqullata ime, o qushia ime, kupton, domethënë janë sa momente që un fakt këto i përdor më shumë për vajzat që komentojnë aty, sepse realisht ka shumë. Dhe duke ju lexuar komentin, i ke fanse. Po, un jam përgjigj atyre, pavarësisht se un nuk e kam ditë që dikush ka qenë duke bërë video, kupton? Po mua mund më hapër si këshill se un jam drejtuar vajzave gjithmonë e dashur. Çfarë? Po e ëmbël. Tani do më heci mua Borioni si një blonjak vajzave. Do më heci mua, do më thon ti them mosh të pirë to. Se ti do pas ka ecur. Jo. Un nuk ka se kam përdor, domethën i kam përdor personalisht, domethën personalisht, domethën me një të dashur ose me një partnere, por shprehjet i kam përdor në përgjithsi për gjithë personat, kupton? Edhe po, çfarë do këshilloje Borionit? Si duhet të flas vajzave nëse do të flas si blonjat? Se un po i fola si blonjat, kam frikë se largohen. Ne fillojmë. Wo vlla, ça bën apo si jeti je lo? Po ça bën? Sinqerisht, nuk e di se si mund të të sugjeroj diçka. Ne kemi qendrën te qershia se është universal. Është për gjithë. Për gjithë. O qershia ju aty për gjithë. Ose mund t'i thosh edhe o shtëpirt ose pse. Femra është brish dhe duhet trajtu si e tjela. Po, në dialektin të Ibran dhe Kuksian, duke si ku interesi bëhet pak me i lartë aty, ndoshta nga që të pak në dialektin Kuksian, jemë në shtëpi, në mënërën se si shprejesh. Dihet që nga periudha e komunizmit, domethënë Tirana nuk ka pas shumë popull si, kupton? Dhe më shumë kanë qenë në rrethet e Shqipërisë, Dibër, Kuks, kupton? Qytetet e Shqipërisë kanë qenë më të popullura në atë kohë. Dhe domethënë akoma ka. Dhe dialekti domethënë si të them, është më si më thon, këtu në Shqipëri është më i ndjekur ose është shijon më shumë. Është më potencial, le të themi, dialogu jugor, dialog jo, verior. Jo, nuk po them verior jugor, po dhe më thonë, është më i ruajtur. Shijon më shumë dialekti se sa ajo gjuha letrare, kupton? Dhe më thonë, për gjithë zonat, kuptohet. Dhe pra ne flasim më shumë me dialekt, se sa flasim në gjuhë letrare, pra ne flasim gjuhë letrare, domethënë në raste kur na nevojitet. Si sot ti për shembull, që kushdo që dëgjon thotë ndërsa njëri, ndërsa në jetën e përditshme flasim si të na vije, kupton, domethënë ashtu si shihni. Si flet në jetën e përditshme? E ke dialektin e Kuksit? Me familjarët të tu më të afërt? Jo. O giza. Nuk e përdor shumë, sinqerisht. Unë përdor, domethënë, po thush atë gjuhën e Tiranës, po të rrugës. Të rrugës. Jo dialekt, okay. Kupton? Çabone, hajde lale, a kupton, domethën tamam domethën atë të folur në rrugë. Po mirë, nëse do të bëj një përshkrim të emisionit sot, çfarë do thoje, të paktën dialektin e Kuksit, se aty ke patur edhe më tepër rezultat. Jo, më tepër rezultat kam pas tek dialekti i Dibrës, sepse edhe ca video që kam bërë nga fillimi kur është hap TikTok. Unë alë ndërkohë që se dallojmë dot. Kam bërë ca video domethënë të Dibrës. Unë kam imituar. Nuk janë të njëjtët. Unë kam imituar një personazh domethënë famer, e kupton, me efektet e Snapchat-it domethënë. Dhe emri i saj ka qenë Rushja, nuk e di nëse e keni parë. Okej, po e kemi parë. Dhe të gjitha videot që unë i kam bëj domethënë në dialekt Dibër dhe kanë pas shumë interes. Po na thuaj diçka që ne ta kuptojmë, dikush nga shtëpia që nuk e ka hapur TikTok-un, të ka dëgjuar nga të gjithë, por nuk e di konkretisht si është e folura jote. E folura nga Dibra. Pra ndjekësi të rinj që do të vinë nga emisioni. Do të thuaj diçka te Borionit. Nga Dibra të mësoj dhe unë mos të ngel. Domethënë dialekti i Dibrës. Domethënë Dibra përdor kryesisht atë fjalën për djemt or voc, kupton? Or voc, okay. Or voc, çish bësh ti? Çish ke bë?
Qishi ke pas ka shpaja maje. Maje. A kupto? Dhe më thonë, është një dialekt, dhe më thonë, shumë i ëmbël i Dibrës. Dhe unë këtë dialekt e kam përdor në gjitha videot e mija. Okay. Duke ju drejtu partneres, dhe më thonë, rrushes në Thojsa. Në Thojsa, po, dhe më thonë që po kam qenë punë. Duke ju drejtu që ajo është një vajzë qytetare, kupton? Dhe unë jam ideali i Dibran që oj cuc, qish bën mërë, qish bën mëjë, qish ke bë më? Ka pas raste që kom thonë, dhe më thonë, duke në Thojza duke e mashtru me një akullore, kupton? Dhe... Po si ja dhe akullore, në këta më kurios. Jo, akoma se më bënë, nuk e ka pranu. Nuk e ka pranu, okej, okay, mirë, dakor, presi më pranu. Qfar, jam... Tani, e lëm për një moment rushen më njanë, kërë ministri të vendit, qëfar du t'i thoje në dialektin t'i pranë, nëse do t'i kishe një dikin direkt? Se me politikanët sigur nuk e marrë shumë, po. A i ka dhe jo, përzemër humorin e TikTok, që është e vërteta. Kërë po. Humorin TikTok, ka qënë suportues, ka bërë shpërndarje, kryesisht atyre që i kam pëlqyer të pak të materiale humorin TikTok. Në dialekt Dibre, apo në dialekt... Unë dihesht të më mirë. Mirë, okej, sigurisht unë dihesht më mirë në dialektin e Dibres. Kryeministri do t'ju drejtoja... Orvoc, hapi sajt pak ka sporti, se nuk i ke punë marë që shtonë. Shefe vetë, më është ta hejë, më stëmë diherë. Mirë, ishte dhe mesaj, nuk ishte thjesht një koment do si do. Duhet hedhur që nga sporti, Ylber, është viti ku Tirana është kryeqyteti sportit për Europën, kështu që për këtë shumë se kur duhet hedhur që nga sporti. Po, Joni tha dhe pak më parë, pyeti, për jetë gjatësin. Ka antarët familjes që ta kanë mirë pritur, jo mirë këtë nisën të ndenë, duke thënë gjithmonë që Ylber është një kampion ciklizmi, cili nuk është i njohur vetëm në Shqipëri, ai ka një karrierë të ndërtuar më së miri në Belgjik. Pse duhet merret me TikTok? Por nga krau tjetër, mbahet më pyetja, ai lum s'kam edhe të kundërtën, a kanë abuzuar familjarët e tu me famën tënde? Jo. Sinqerisht, familjarët e mi nuk janë përzi si tek pjesa e karrierës sportit, si tek pjesa e TikTokut. Më kanë suportuar gjatë gjithë kohë, por veçanërisht vëllezrit, motrat, sepse, okej, prindrit janë një moshë që nuk e kuptojnë shumë TikTokun, po vëllezrit dhe motrat që janë moshë re, mosha ime, dhe më kanë thonë, okej, bravo që ke arrit deri këtu, arrite sa arrite me karrierën e ciklizmit, tani ke vazhdu diçka, je bë më i njohur në TikTok, por të lutem kujdes me banalitetin. Vërtet? Sinqerisht, sepse janë persona aty në TikTok që e bën me qëllim që unë të irritohem dhe t'u arikthej. Të dalësh nga vetja. Të dalë nga vetja dhe t'u arikthej me të njëjtën monedhë. Ylber, ke vënë re ndonjëherë që banalitetin në TikTok është ai që shet më shumë? Pra në momentin që ti shan ose le të themi jep të vëmendjen atyre, ata do rriten. Unë doja të them që banalitetin në TikTok ose dhe në humor kam vënë re edhe tek disa programe humori në televizion që është bërë pak banal edhe humori. Unë mendoj që nëse ti arrin të bësh humor me banalitet, është fundi i humorit. Nuk arrin dot më tej më. Mendoj unë. Domethënë, si dhuna, si ofendimi, si sharja ose banaliteti është fundi i argumentimit. Por nëse do duhet të bëhesh komedian dhe nëse i ka përcen kufitet TikToku dhe nesër ne të shohim ty në një program televiziv i cili lidhet me humorin, të kërkohet që banaliteti në një farë mënyrë të jetë pjesë e atyre që mund të jenë materialet e tua. Çfarë do të bëje? Shiko pak. Gjuha shqipe është aq e pasur saqë ka mënyra pa fund. Të tjera për të bërë humor. Mënyra pa fund për të bërë humor ndoshta banal, por indirekt, jo direkt. I ke fëmijët fansa? Nuk kam fëmi. Sot për sot janë beqarët. Jo, fëmijës, fëmijët, audiencën. Audiencën, po, sinqeri shumë. Ma dje, janë po ata që më shkryjnë në privat, vazhdojnë shkryjnë, po është e pa mundur që përgjigjesh gjithë. Kush janë fansat e du të preferuar? Sigurisht, fansat e mi të preferum janë Kuksian dhe Dibrant. Po, përse ndihen të lumtur kur dëgjojnë dialektin? Po, ndihen lumtur. Madje ka pas shumë persona ose komente në aty që në nderove Kuksi, në nderove Dibrën, kupton? Sinqerisht, sepse unë kur s'kam folë banal dhe kam përdor dialektin e tyre, dhe më thonë në mënyrën më të mirë të mundshme, kupton? Dhe... E synon një karierë komediani? Të them drejtën, para ca vitesh, kam pas një intervist
që më kanë pyetur nëse nuk do ishe sportist, çfarë do të ishe? Do ishe tjetër. Edhe un kam thënë aktor humori sepse mendoj që një humorist kur arrin të bëj për të qesh veten e tij, arrin t'i bëj për të qesh gjithë. Pra ti qesh me batutat e tua. Dhe un kam qesh, mund të them me lot me batutën e fundit që kam pas me Pano Karamanin. Që kam qenë live në TikTok dhe ai më pyet si mund bëhem viral në TikTok ose pse live im nuk bëhet viral në TikTok. Edhe un duke mendu se çfarë përgjigje ti jap, i them që duke mendu ato kurat popullore, e ke parasysh kurat ose këto si them këto shërimet popullore, mjekësinë popullore, a kupton? Dhe thjesht më erdhi në mendje kjo dhe më pyet si të bëhem viral në TikTok ose si të bëhet live im viral në TikTok. Edhe i them unë që shiko, ndarke zakonisht kur bjen gjumë gjatë natës, futet telefonin me krip se i jep efekt. E ndihmon. Po, e ndihmon që të bëhet live, a kupton? Edhe ai duke më pa me seriozitet se kujtonte se unë e di, a kupton? Nga që unë jam bo viral. Edhe aty të qeshur. Po të kemi parë edhe në live me vajzat huaja. Duket pak e vështirë si qëndron ky live, ku ti flet shqip dhe ke dy vajzat huaja në live. Po gjuha e TikTok-u besoj është universale. Po, duke të sigur kërtohen. Shumica, dhe më thonë, shumica e personave që janë live TikTok, okej, me të huajt, dhe më thonë, komunikojnë anglisht, a kupto, po unë mundohem të apërzi pak anglishten me gjuhën shqipe, ose shpesh herë këtyne vajzave të huja që më kanë, që i kam pas live, i thrasë, dhe më thonë, në dialekt. Oj, cuz, a në në taj ajo? Dhe ajo që nuk kupton. Ajo, what? A ke prasysh, dhe më thonë, ajo nuk kupton asgjë, dhe mundohem që t'ja përkthej pak, ose kupton, dhe më thonë, mundohem t'ja shpjegoj dialektin. Me dialektit që ti arrin, dhe më thonë, të interpretosh, mund bësh një fjallor të ndin, për shumull, qukullata, mund t'i thosh, ha, qukullat. Jo, realisht, kam pas persona të huaj, dhe më thonë që, dhe më thonë, njërës që kanë qenë tek live im, kanë kalu tek live i personi që është i huaj, dhe duke komentu aty, është pirto, kuqullata ime. Pra janë ata ambasadorët të tu të vegjel. Dhe personi, dhe më thonë, është bërë kurios, që do thotë kuqullata ime? Ha, qoklat, dhe më thonë, jam mundu t'ja shpjegoj. Ja, trego shpjegime. Po është pirto, my spirit or my love, ke prasysh gjërat tjera. Po mi, me këto ritme, duke qënë se ishe dhe beqar, do gjësh në se i bje në TikTok. Ose ndoshta jo vetëm një. Nësa mund t'a gjeni, me ndeshe. Jemi në të gjithë balë. Se jo, do t'ishte e mundur një vajz tjetër që prodhon content si ti? Varet, nuk... Nuk do të flasë. Nga partnerin një të këtë partnerin biznes, përste. Jo që nuk do të flasë, po varet nëse partnerja është, si them, në atë stadin e njëri pozitiv që jam unë. Kupton? Sepse unë edhe komentet negative i kthej në mënyrë pozitive. Po. Dhe nëse do ishte një personi tjil, pse jo? Dhe një pyetje të fundit nga ana ime, mendon që ka ndihmuar shumë që pikërisht kjo karriera e bërë në TikTok të të ndihmoj që të njihesh edhe si një kampion çiklizmi në Shqipëri, sepse kam kuptuar këtë, kudo që pyet, Ylber Sefa, me njërë të thotë që është një TikToker i famshëm, por është gjithashtu një kampion çiklizmi i famshëm. Po, përse i përket Shqipëris, po. Për Shqipërin. Dhe më thonë, në Belgjik, çiklizmi është sport i parë që ndiqet më shumë. Ndërsa në Shqipëri është shumë i varfër, edhe kultura e sportit është shumë i zbejt. Pra, ka ndihmuar të ka shërbyer? Po, sin që ishtë më ka ndihmuar, sepse ka pas raste që kam hynë live edhe ku kam qenë në ndonjë garë, ose paka shumë këshu, dhe ku kam qëndru live pas garës, o, pse ti i qiklist, kupton? Dhe këtu e njerëzit e kanë kuptu... Për këta do kisha pak le temi një ide, do të thoja ose le këshim TikTok-u. Do të shilloj një këshim TikTok-u, që sport i shketi si qëte jashtë edit dhe shumë i ndjekur dhe shumë i pëlqyer. Pra ti ke ndërtuar një kontent shumë të mirë të faqa jote që të ka dhënë shikueshmëri. Këtë shikueshmëri më besoj që në qofse do të drejtoj pak dhe drejt sportit,
nuk do kapje shumë këta, le të themi, klientët shqiptarë që gjaj i ke me punën që bën, por jashtë do ta preferonin dhe më shumë dhe do të ndihmon, dhe besoje edhe për profesionin që ti ke. Pra le të themi disa këshilla rreth ciklizmit, si është si sport, çfarë benefite është ka sjell, si duhet ta mbash veten, le të themi, çfarë trajtimi do që ti jesh një ciklist. Për mendimin tim do ishte një kontent që jashtë shtetit, pra shikueshmërinë jashtë, nëse ti e ke të pakët, mund të ndihmoj akoma më shumë. Po, realisht besoj mund ta kesh menduar. Shumicën e kohës kur unë qëndroj live në TikTok, ka njerëz që pyesin aty për pjesën e ciklizmit. Dhe ju kam dhënë këshilla pa fund, kupton? Domethënë, edhe benefitet, tamam benefitet që sjell sporti i ciklizmit për të dobësuar, për domethënë, e kam thënë radhën e kaluar një shprehje që bicikleta është doktoresha e zemrës. Pa. Dhe realisht vizitat që unë kam bërë në Belgjikë, domethënë edhe doktorat që më kanë këshillu atje, i vetmi sporti ciklizmit është sporti më i mirë për shëndetin edhe veçanërisht për zemrën, sepse e mban zemrën në një punë konstante, jo me luhatje, kupton? Dhe ja kam sugjeruar shumicën ndjekësve në TikTok këshilla se si stërvitesh, çfarë të përdorësh, si të ushqehesh, domethënë mënyra e programit stërvitjes, kupton? Dhe ka pas interes. Sinqerisht ka pas. Dhe është këshilla më e mirë për një popull që nuk i ka punë të mirë me zemrën, duhet ta themi, përse ne përgjithësisht. Ndoshta me zemrën, me shëndetin. Pa. Se këtu shohim njerëz që japin biçikletës, pinë dhe cigaren. Po, nuk është forma më e mirë ti jesh një ciklist dhe një është për një përruaz duhane. Ytbert, falenderojmë shumë. Unë do kisha dhe një kërkesë të fundit. Një përshëndetje për të gjithë ndjekësit e 7 pa 5-ës. Një nga ato batutat, këtë duash ti. Okej, për gjithë ndjekësit, o shtëpirtat e mi, o kushullatat e mia, ndiqni një emisionin 7 pa 5 sepse është i bukur. Faleminderit shumë Ylber dhe ne të urojmë shumë suksese, sepse është vetëm fillimi duke din karrierë të bukur në të dyja kahet, kështu që më e mira u boft për ty. Mirë, faleminderit Borion gjithashtu që na bë dhe informacion dhe ngacmove të tuarin sot me disa batuta.